Procesi i vaksinimit është rirë edhe në institucionet e vuajtjes së dënimit. Në Tiranë, Burgun Jordan Misja dhe Ali Demi janë vaksinuar të parët personat që vuajnë nga sëmundjet kronike dhe ata që janë mbi 55 vjeç. Të shtunën, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu ftoi të gjithë ata që janë mbi 57 vjeç apo i përkasin grupeve të riskut të paraqiten pranë qendrave përkatëse për të kryer këtë proces të rëndësishëm. Ajo bëri me dije se në çdo qendër shëndetësore verore në zona turistike bregdetare dhe malore do të ofrohet shërbimi 24 orë për çdo urgjencë mjekësore, si dhe testi i shpejt falas për çdo rast të dyshuar si prekur nga COVID-19. Autoritetet shëndetësore njoftuan se të shtunën nuk u regjistrua asnjë humbje jete, ndërsa nga kryerja e mbi 2700 testimeve u zbuluan pozitiv vetëm 4 persona, konkretisht 2 në Tiranë, një në Durrës dhe një në Vaun e Dejës. Nën kujdesin e mjekëve ndodhen 7 pacient, nga të cilët 3 në terapi intensive. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në të gjithë vendin janë aktiv 124 pacient.